Ja, jo kam bambi gur, mbi shkronat së fërëje, është një tregim i emocionit, i potences, do më thani, kuptimin e, e pak edhe pak me një masi, dhe pak tregu si fuqis, se kemë dhu një kufi, që për 100 vjetë gati në kanë dohen mes një shqiptarve. Kanë dohen njërës të një gjaku, një gjuhe, dhe aty qizmja e ushtarit të ushtrisht një mëtarit Kosovës, i shkel shkronat së fërëje. Që do të thotë Shqipi për kthej Republika Socialiste Federative Jugoslavisë. Ska më gur me shqiptarëve. Se këto thuan se kjo është një gjërim i gjatë. Ska më kufi me shqiptarëve. Kështu thuhet në fund. Edhe ata djem që janë në kom, është Dokin Peshat, Edi Edmond Grabanicën, Shiqer Malokun, Sokol Ganiu po më duket po i heq me Tarakov, Vesel Neziri, Bakia Zemi. Pisho disa djem. Kjo është dita e heqjes së gurëve të kufirit. Kjo, kuptohemi, ta shti se na pa morë parasysh emocionet dhe krenarin, du t'jemi shumë më real. Kjo nuk ka ndodhë me 9 prillë, edhe pse shihet data. Por data 9 prillët e ka pas këtë mision, heqin e gurë e kufirit me forcën e armës. Gurët i kemi heqë disa ditë më vonë, kur është stabilizu via frontit, i kemi kap objektivat e parë, kur janë marë objektivat e dytë dhe është ndërtu sistemi zjarit, bëse më kuptojnë njerëzit, mi vendos prap njësit, me ka pika dominante, me këshyrë ku në ka metë në i drejtim që në dëpërton armiku, sistemo dhe dhja zjarit, dhe pas ta e mi këthy dhe i kemi eshtë agur. Tashi, e ka onën emocionale dhe simbolike në historike, po e ka pasë edhe një efekt për e të regoj dhe i sekret. Se kur në kanë patu i heshë gurët e kufirit, se unë i thash disa, një e ju thash lajmë gjitha medjat, cirkular, gjitha medjat, ndrejtimin operativ 333, kanarë gjitha medjat, dhe disa djemi të shko me një traktor, zitari të në Shqipëria, po kështë qenë traktor pari morë këmë një dras, si që kanë regullur këtë njerë shqiptarët për me ikë me dalë Shqipëri, një dras më rapa, edhe 2-3 kazë ma nëse i gjoni, dikun në të komandën kësh, dhe erdhen, edhe qa po bojmë peqin ku burë të kufirët, që ka me bo, pa u se këshim bo marveshin me ta me bo, pa, po talë, po isha ka marveshin me bo pak pa u, edhe kemi heshë gurë të kufirit. Me radhë ashtu, preja kemi njës pej kazerëmës e deku këna mëri, edhe, ja, kjo është një moment, një fotografi që ka shkret dikur të të gjiruar, kanë qenë 2-3 kamera mduket, edhe jënë hesht të gurë me radhë. Edhe ta është ti, kur e shef gurin e kufirit të i ra, të cilin unë e kisha vizitu me disa herë, jo bashket gurë, pak ma naltë, për shembul, si fmi, më keshin marë agja në atë ku Sadik Zeka, ka qenë, është vranë në 97, është vranë në gjukatë në pej, kanë vranë në gjyshë mrena, forcat serbe, Isa Zheli, pas të ju përmente Smail Haradina, i si Komiteti Glëgjonit, sanë zdi shavishë më të ishin të je pionerë i Komiteti Glëgjonit, e më shtishin më shpërnda, do letra, do, që ka mërëshin ata, në takime të Zhlepi, Zhlepi kështë qenë moja e Shkelzenit. Dhe në atë drejtim orientuarëshin për me bojt akym me dozërtar tjërë, këto ishin levizje antikomuniste, që e ndishtë e Jugoslavia, po që si ishin bashkë dashamirë asë në Shqipëri. Dhe dhënë se këta ishin kunder komunizmit, mirë po me gjitha të nuk ndalen asë njëherë. Edhe në kanë motivu, mua, tash kënë nga njëherë, kërë zbutëm që të suën, kërë jo mi relaxum, ja u falin, atë kuptimin popullor, ja u bëj halal, por që ma kanë hum femirin, zdo të një u bo. Se 6 vjeshtë më kanë shtimi mësu himrin, me shpërnda oksë gjerash, edhe kur se harroja drejtimin e Zhlepit, i shkonë moja Shkelzenit, u shifke prej Dugajgjin, ku do në zdo drejtim, e ta është ma prunit zote unë e vetë me dalë me eka ta gurë që atëre i shifësha, edhe ishin veç frigë, ata pralës prezentonin veç të merë, frigë, vrasje, mundësi me dekë, kufizim, me dalë andena, prapi është përbolja me të ka për regjimi komunist të nej, me nej të kënejnat njekë kë regjimi komunist që ishtu. Këtë që të gjitha këtu, kërë shefat guri të i ra, e japin një emocion të atil, që gjitha të djemë që kemi qenë aty, atë ditë duke i hoqë ku figurët, e kemi vu kombën mbi ato shkronja. Pra, ajo është komba, nuk gudzon kjo kombë, zgucet këtë emën personal. E vu raon, dikujt ka pas mi raon me në aty. Dikush mendon ma tje përse sa thjesht ushtarë që mendojnë, por gjithë pastaj më radhe kanë vendosë këmbën bia të shkronë. Që kanë në kuptonë vendosëja këmbës e ushtarë shri të ushtarë shqimtarët Kosovë bia të shkronë edhe atë gurë? Artë vendosja aqizme se ushtarit të ushtërisht një të atë Kosovës në bi padrejtësit e historisë. Dhe aty këna dhonë fundi, kemi shkel vetë.